qendra është 10 qendra e Sotir Kolea, pra e kemi vendosur edhe një emër hapësirës që ja kemi rikthyer qytetit. Kjo është godina e prekur nga tërmeti. Kemi sot ambasadorët e ndryshëm, po edhe nga stafi nga rektorati universitetit. Kjo do jetë një hapësirë për të gjithë studiuesit e huaj, për të gjithë studentët shqiptar dhe mbi të gjitha edhe për vetë ne, sepse vetë biblioteka këtu ka zbuluar fondet të rrallë. Të pas zbuluara më parë, ka qenë tërmeti ai që na bëri që të fillonim edhe të merreshim ato periudhën e gjatë të mbylljes. Stafi bibliotekës është dedikuar totalisht për gjithë risistemimin e librave. Ne punuam paralelisht me fondin e buxhetit të shtetit për projektin e restaurimit, ndërkohë që delegacioni evropian, me një falënderim të veçantë, na ka ndihmuar për gjithë pjesën e pajisjeve. Prandaj kjo vjen tani si një hapësirë e re e librave të rrallë, e librave të rezervuar, e librave të pazbuluar, por edhe një hapësirë për të rinjt. Pra totalisht me akses digital, me gjithë pjesën e pajisjeve për digitalizim, skanim. Kështu që një hapësirë që ne të gjithë në Tiranë kishim harruar që ekzistonte, ky vend këtu i kemi rikthyer në funksion të plot. Kemi vendosur disa imazhe se si e gjetëm në fakt që në pjesë e kantierit. Unë kërësisht kanë qënë librat e konfiskuara nga në periodën komunist, e ishtë mbyllur këtu, për ruajtur, për ishtë në rapart të bjëndë dhe smesën publikur, pjesa me maonë e tjene. Drejtori bibliotekës kontratë Kosovës. Kosovës? E gjithë pjesa tashmë edhe jo vetëm e skanimit, po edhe vendosjes së çipeve në për të gjithë librat ka filluar, pra tani me hapjen e hapësirës. Këtu është salla Herbert. Kjo është salla me siguri që do të jetë salla më e frekuentuar. E kemi menduar si një hapësirë që do frekuentohet shumë edhe nga kërkuesit edhe nga të rinj. Dhe kemi rikuperuar totalisht katin e dytë. E vërtetë është po flisim me drejtorin, ne kemi ende një numër akoma dhe më të madh librash në fakt që ishin të depozituar këtu brenda. Kemi sistemuar në mënyrën e re libra të vjetër, por dhe libra të rinj. Kjo është thotë drejtori mënyra e re më moderne tashmë e qasjes ndaj librit. Dhe jemi munduar që të rekuperojmë sa më shumë hapësirë, prandaj në pjesën e sipërme në tavolinën do të kemi mundësinë që aty ka vende për vendosjen e kompjuterave, kështu që mund vinë bënë edhe aksesimin digital të gjithë pjesës që kemi online. Puna e skanimit të librave online vazhdon, është një punë kolosale, për cilën patjetër kemi nevojë edhe për ndihmë shtesë, por kemi filluar nga librat e vjetër, të rrinjë dhe historikë të vjetër e tonë. Të libra ka qënë familjeve, të institucionë, në mbyllura këtë posesion se konstruar. Ose të po dje. Në kujtë? Një pjesë pojnë pjesë janë. Kush ka pas e emri në të stikur, po të pjesë pojnë, të po bëjmë bibliotekë me nëmërës këmë, nësë kemi të rëmbaruar, të Sotir Koles, të këtë lasgushit të febrio ministria, të fajkonicës, po bëjmë të bibliotekat për e rikryojnë, që shumë rëndësishme. Ditim që shkoj, kemi vler gjithë libra të bibliotekës lasgushit edhe... Kjo sala italiane, kemi ndarë që ta zgjua edhe të ratë ditave të shumë. Fabrizio! Fabrizio! La sala italiana. Sono per di più libri di prima della guerra, così aspettiamo il vostro contributo per noi. No, non solo qui, sei comunicante con l'altra sala. Così c'è la tradizione della propagazione dell'Albania con l'Italia, nel campo della cultura. Ma qui è soltanto la metà dei libri che erano qui. Sì. Non c'era spazio. Bellissimo. Sono per di più libri si acquistati dalle famiglie, dalle istituzioni, dal paese, tutto il comune. L'ambasciatore, questo è per esempio una delle prime edizioni di tutto il patatasso, del 1500. Sì. Le potimi pare, sa mi riuscire un vettore, le mie pestine. Maksimalisht aty mund të shkëndijë sira, por aktualisht gjëja kryesore është që do të fillojmë me gjithë vendosjen e çipave në libra. Është këtu do të fillojmë punën jonë tani i studimit të tyre. Këtu janë ato regjimet që kanë folur, që është koleksion shumë i rrallë. Janë lindja të libra të tillë, në sfidës Napoleoni, me 885 gravura. Kjo është ekspedita e Napoleonit.
Napoleon. C'est la découverte de l'Égypte. C'est la découverte de l'Égypte. Toute la collection de la découverte de l'Égypte. U bë një ekspozitë tjetër dhe Ministri e Kulturës e Egjiptit për këtë aftë e bëmë në... Në javën egjiptiane, në javën e kulturës egjiptiane vjetë, kjo i ekspozuar një pjesë shumë të madhe, se i vetëm të shumë, libra dhe... Janë aty pjesa tjetër. Dhe vetëm ka një gjë interesante, vetëm 5 ditë me teatrë në opera, nga 800 spektatorë, 600 ishin të muaj. Sa shqitë në të vjetë? Një koleksion në Iran, shumë të lartë në tarë. Edhe janë, këto janë të gjitha zbulime që kemi bërë. Po mund të shkojmë fund shoqë se janë për natyrën, për çdo lloj gjë që është. I don't know if you've had any chance to see. Është e ambicshme, se morin gjithë këngëtarët dhe pikturat në dinor. Është një gjë metropolose, është libër i famshëm, është vetëm 1 milion pound, është këtu Kristian. Do të jetë në fas këtu. Në ndërëm së më. Por e disa seleksionime nga disa libra të qante dhe i kemi me ndosur edhe në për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 p
Të gjithë nëse vinin në këtë hapësirë, vinin vetëm për sallën franceze. Pati dëme në çati gjatë tërmetit dhe katër ditë të shira, ashtu që... France. Merci. Që dhe këtu kemi rekuperuar në pjesën italane, ka pasur riparime, për pjesën tjetër që një salë e frekuentuar, të bëjmë në gjatë takime, konferenca. Ça c'est la contribution de l'ambassade. Oui, c'est ça. Ça sera un peu plus. C'est extraordinaire. La notion sociale. Merci. Bon, il faut continuer alors. Hein? Et ça, ça peut. Je pense que avec une petite organisation, oui. ça peut s'augmenter parce qu'il y a beaucoup de. Et aussi de maisons d'édition qui ont de stock. Oui, bien sûr. Oui, parce qu'on a un programme de traduction et de publication. Në më madhe tani është gjithë katalogimi, skanimi dhe vendosja e çipit. Sallat janë të ndara me tematike të ndryshme. Këtu kemi vënë një nga imazhet që kujton fotografinë e Marubit. Janë libra osmanisht, arabisht, persisht. Një pjesë janë akoma aty, sepse ato gjëra duhen me vlerë, do shkrimet për ta ndihmuar papë, për siguria, në rrugë si rrugë. Kemi ende libra të shumë pa. Rrugës orientale, të rrugës orientale, po duan ka shumë pa. Edhe ka shumë studiues të cilët na kërkojnë që të vinë edhe të vizitojnë këtë pjesë të koleksionit. Edhe kjo është salla në Moskëndër, e cila është ri rregulluar vetëm në pjesën e sëmimit të librave, ka pasur dhe me minore, këtë vazhdojmë me disa regullime për ta bërë këtu një salë më të madhe në bedhe që të konferenca shtjetë, në që për momentin e vetë një salë është ajo franceze, era me hapsire më të madhe. Për salë e këtë? Kjo është pjesa e salës greko-latine. Ka për Bizantin, dhe për një pjesë. Universiteti Selanikut apo Janikut, si shumë atat cilët të patuam? Jo, është Instituti Studimeve Bizantin apo Bizantin e Venecia. Ata kanë ardhur me shumë fshëri dhe kanë zbuluar që kemi disa kopje shumë të lashta, unikale. Kjo është qendra e restaurimit. Kjo është hapësira më e re me pajisjet tashmë cilat kanë qenë pjesë të bashkëpunimit me delegacionin evropian. Kjo do kthehet bashkë me pjesën e digitalizimit, kjo kthehet në zemrën e vërtet të punës teknologjike. Sepse janë 10 mijëra libra këtu për të restauruar. Kanë ndarë
është një proces shumë delikat edhe dëvruar që këtu me këtë makinerisë për disinfektimin, disinfektimin... Tu kemi problem të pregatitjes të njerëzve që kemi me Universitetet e Strasburgu dhe do të shumë workshop të ratin të bukësa. Po janë ato vëndet e reja cilë duham që të nga afrohen. Êshtë kontributi i UNOPSIT? UNOPSIT. Pregacionet e Rosja. Kemi pjesën e një përgjidhjes. Shëndetit, si jeni? Dhe këto ishin hapsira të mbyllura, me vetëm e disa pajisje të vjetra jo funksionale. Vjetra ishte 1955. Fillon nga 35-a, tani... Ato të mundohen, gjithsesi që t'i rivendosim në një ekspozim, sepse janë makineri të vjetra. Ato janë qita apsira që mund të ashtojnë. Të frekuentojnë. Po propozojnë për ristrukturimin e institucioneve, dhe të tegë në fakt të sjellë në shtimë më shumë me kapacitetet të shtuarë, për pjesën e gjithë restaurimet, a isi në vizënësi, për në digitalizimet, dhe e gjitha kjo është një apsire e rekë që Beautiful. Yeah, it looks good now. Edhe kjo ka qenë një nga të paktat sallat që frekuentohen. Këtu kemi bërë të gjithë reparimet që lidhen me pjesën e dyshemes, kemi rikthyer pjesën e dyshemes, murësh dhe gjithë pjesën e antizjarrit të kamerave. I'm Michelle, I'm the head of USA and I'm an acting si veshje mureve. Kemi pafë, në zbutim se asi ka pa njeri. Edhe po, edhe me mbush konkret, me mbush edhe këtu. Edhe këtu kushin. Edhe këtu kushin konkret me këtu. Në të rrë shumë bukur, në mbush edhe gjitha. Dhe si pas projekte të vjetë, pra kemi gjetur projekte në italian, edhe shumë prej hapsirave brëmë. Faleminderit, Minister.